momente të tjera, momente e promovimit e rritjes karierë, kush pranon që të promovohet të rritën karierë nëpërmjet lobingjeve, interesave të caktuara, përsëri s'mund të jetë i varur, s'mund të jetë i pavarur. Përsëri, jo vetëm politike, po edhe të korrente shumë frekuente, shumë të forta të diplomacisë uaj, i quaj një ndryrje brutale në pavarësinë sistemi gjysmor në Shqipëri. Nuk mund ta pranoj unë, nuk kam pranuar dhe si mund ta pranoj gjyqtarët e prokurorë, qoftë çdo korrente diplomatike në Shqipëri. Qartë. Si mund të takohem unë si gjyqtar e prokuror me çdo diplomat në Shqipëri kur kam një çështje të caktuar? Të paktën unë ajo që do bëj ai gjyqtar ose gjyqtare, edhe nëse është e drejtë, duket që nuk është e drejtë. Është ajo kryesore që drejtësia jo vetëm duhet të bëhet, por edhe të duket. Po. Pra në momentin që nuk duket se është e drejtë drejtësia, i vjen pikë pyetje, çfarë është ky zhollë korrenti?